Të dashur nxënës, unë jam mësuesi Agzime dhe bashkë me ju do të punojmë nga lënda e matematikës, njësia mësimore krahasimi i thyesave. A e dini se planeti ynë ka 30 tokë dhe 70 ujë? Krahasojmë emëruesin. Dinë se nga 30 emëruesi është 10 dhe nga 70 emëruesi është 10. Nga kjo kuptojmë se emëruesi 10 është e barabartë me 10. Krahasojmë numëruesin. Nga thysa 30 dhe 70 shohim se numri 7 paraqet numërosin më të madhë në këtë rast. Dhe themi, për të krahasuar thyesat me emëruesin të njëjtë, mjafton të krahasojmë numërosin e tyre. Në këtë rast shohim edhe sipas figurës se thyesa 70 është më e madhe se thyesa 30. Krahasojmë thyesat me numërues të njëjtë. Kemi thyesën 4 të 5 edhe 4 të 10. Krahasojmë emëruesin. Në këtë rast, emëruesi 5 dhe 10 shohim se 10 është më madhe se 5. Kur krahasojmë numëruesin, shohim se 4 është e barabartë me 4. Numëruesi është paraqitur me ngjyrën e kuqe. Kur thyesat kanë të njëjtin numëros, thyesa më e madhe është ajo që ka emëruesin më të vogël. Do të thotë, në këtë rast, kemi thyesën 4 të 5 më e madhe se 4 të 10. Ti krahasojmë thyesat rendit sipas radhës. Për të krahasuar thyesat me emëruos të njëjtë, mjafton të krahasojmë numëruesit e tyre. Dhe numërosi më i madhë nga tregon se thyesa është më e madhe. Në këtë rast, 11 të 9 është më e madhe se 7 të 9. 7 të 9 është më e madhe se 5 të 9. 5 të 9 është më e madhe se 2 të 9 dhe thyesa 2 të 9 është më e madhe se 1 e 9. Ose mund t'i krahasojmë edhe në mënyrën tjetër, fillojmë nga thyesa më e vogël. Në këtë rast, 1 thye për 9 është më e vogël se 2 të 9. 2 thye për 9 është më e vogël se 5 të 9. Dhe 5 thye për 9 është më e vogël se 7 të 9. Thyesa 7 të 9 është më e vogël se 11 të 9. Dhe nga këtu kuptojmë se thyesa me numërues më të madh është më e madhe kur ka emëruesin e barabartë. Ti krahasojmë thyesat. Kur thyesat kanë të njëjtin numërues, thyesa më e madhe është ajo që ka emëruesin më të vogël. Nga këtu kuptojmë se thyesa 3 të 2 është më e madhe se 3 të 5. 3 thyë për 5 është më e madhe se 3 thyë për 8. 3 thyë për 8 është më e madhe se 3 thyë për 12. 3 thyë për 12 është më e madhe se 3 thyë për 20. Ose mund t'i krahasojmë edhe në mënyrën tjetër, duke filluar nga thyesa më e vogël. 3 thyë për 20 është më e vogël se 3 thyë për 12. 3 thyë për 12 është më e vogël se 3 thyë për 8. 3 thyë për 8 është më e vogël se 3 thyë për 5. Dhe 3 thyë për 5 është më e vogël se 3 thyë për 12. Tani do të vazhdojmë me detyrën e radhës. X minus 1 thyë për 4 është e barabart me 1 të dytën. Në këtë rast duhet të zbulojmë sa është x-i. X minus 1 pjestu për 2 thyë për 4 pjestu për 2 është e barabart me 1 thyë për 2. 4 pjestu për 2 është e barabart me 2. X minus 1 pjestoj me 2 është e barabart me 1. X minus 1, kur 2 shi denanën e kundërt, shenja pjestim kalon në shumëzim.
Një herë dy, na jep dy. Kur dy plus një është e barabart me tre, dhe kemi zbuluar se x-i qenë ka tre. Nga këtu provojmë. X-i minus x minus një mbetet dy. Dy thyë për katër është e barabart me thysen një të dytat. Të dashur nxënës, detyrë shtëpie, do të plotësoni librin faqe 164 dhe 165, detyrat se cilat do t'i punoni ju në fletore janë detyrat 4, 5, 6 dhe 7. Faleminderit, shihemi në orën e radhës.